Jemi në ishfshatin Petrov Tashlagje e Therandës të komunës së Prizrenit, pra te familja Gjogjaj, te besnik Gjogjaj i cili tash këto 15 vitet e fundit merret me bletari, por që afro 20 vite është mësimdhënës dhe këtë vitin e fundit tash ka hapur apiterapin dhe ne do shkojmë dhe vizitojmë dhe do na tregoj për gjithë punën e tij. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjatëm. Shumë faleminderit. Me dërshofshi, jeni të mirë se ardhur. Unë jam besnik Gjogjaj. Po, vjen mirë. Për momentin jeni në apiterapin Gjogjaj. Mirë se keni ardhur. Mirë se gjatëm. Tash po vazhdojmë këtu, edhe pse unë peshoj që e keni një kop shtepër të bukur. E sidomos tash në këtë kohë në pranverës që kemi hi edhe fillon domthon koha më gjallëru natyra, gjithçka merr një ngjyrë tepër të mirë. Faleminderit për komplimente. Me gjithë se krejt familja e kemi pak pasion edhe natyren, edhe bletarin, po. Edhe mjen mirë edhe punën që e ke si mësëndhënës. Faleminderit shumë, po. Atëherë po vazhdojmë. Vazhdojmë, mirë se keni ardhë. Faleminderit. Atëherë të futemi brenda këtu, urdhnoni. Zotrejë Besnek, falimderit shumë edhe një herë për mikëpritjen edhe tash jemi në dhomën e apiterapis ku e ke këto. Tregon pak për fillimet e tua që e tregova që 15 vite merresh me bletari po nga ka ardhur ajo ideja edhe tash këtë vit që e ka hap apiterapi. Ju falenderoj atëherë për hapin që keni marrë me ardhur prej Prishtinës me ardhur këtu në Prizren. Unë me bletari merrem që 15 vite dhe e kam parë rëndësinë që ka bleta për natyrën. Së pari kam lexuar literaturë të ndryshme e pastaj kam filluar me disa shoqëri bletës. Përndryshe me profesion jam edhe mësimdhënës, afër 40 vite punoj mësimdhënës, ndërsa bletarinë kam filluar si hobi dhe është një hobi shumë i mirë, por për ne bletarët nganjëherë është edhe pak si i thonë, sepse kemi edhe thumbime të bletëve shpesherë, mirë po janë të shëndetshëm edhe fort nuk bëhemi merak. Po, du më thamë me sa koshere ke fillu, se na kena me dalë edhe jashtë, kena me i pa koshere që i ke, po që shkanë qenë sa vështërsi që i ke pas edhe një ori që i ke marë nështë ta për bletët. Se tu e pas për asyshe të regohën që ke qenë, du më thamë, si më dhëmës, po sa ka në shtirë edhe depërtime një të në komu marë edhe me bletë. Ka qenë shumë e vështirë sepse në fillim nuk e njihshim në përgjithësi bletën. Megjithëse na patëm lexuar literaturë, mirë, por në praktik nuk e kam pasur si profesion, mirë, po dal nga dal, duke filluar pra që të bashkëpunoj me bletar, i morra së pari një 3 bletë dhe prej tash i kam diku rreth 70 familje i kam këtu që i punoj vetë, gjitha punët i kryjmë bashkë me familjen dhe merremi në përgjithësi. Ndërsa sa i përket apiterapis këtu, kemi filluar që një vit. Po. Që një vit. Edhe nga erdha ideja me fillu me ideja, ideja më ka ardhë sepse ne tash përmes mjeteve sociale, përmes internetit, duke i parë kur e bëjnë gjermante, bëjnë zvistrante, angleste, amerikante, bëjnë krejt bota, atëherë për ne ishte pak ma letë sepse duke i parë ato ishte shumë më lehtë dhe filluam pra me dëshirë shumë të madhe. Së pari si ide më ka ardhur pasi që unë nipin tim e kam pas me një koll alergjik që te mjekët një kohë të gjatë terapit asgjë nuk banin, kur e shifsha që kjo ka shumë sukses dhe hapi i parë ka qenë domethënë për familjen time me përdorë. Kur i pash ato të mira që janë, domethënë me terapinë e parë nipim, me terapinë e parë veç ndryshoja, edhe nuk përdor më barna që një vit si e ka përdor, domethënë inhalimin nga këto koshere të bletëve. Edhe e pam që njerëzit ishin shumë të interesuar, kishin një uri edhe atëherë e hapëm këtu e ndërçëm këtë apiterapinë Gjogjaj. Tregoni pak tash veçoritë e apiterapisë edhe çysh funksionon krejt kjo. Pra, apiterapia është degë mjekësisë, është një degë mjekësisë dhe këtu bletët janë në koshere brenda. Bletët janë në koshere brenda. Mujmë i pa këtu.
mbletja në koshere brenda këtu, punojnë. Dhe duhet me qenë në një koshere? Në një koshere, tash gjatë verës, dhe në 60.000-70.000 blet, mund me qenë bleta ma fort. Duhet me qenë këto blet të forta. Kjo zgjua që është këtu, është një barnatore naturale. Është një barnatore naturale. Sepse ne e dim që këtu bleta e ka propolisin, e ka qumshtin e bletës, sepse gjitha larvët ushen me qumsht blete, edhe oma ushet me qumsht blete, e ka vajrat esenciale, janë të gjitha këtu, është dylli, të gjitha ato ne e marrim përmes një aparati, që është special, që është sjell nga bota jashtme, dhe ky funksion nën futet në rrym, lëshohet tu në shpejtësi një 2-3 hapët dera këtu, edhe do të thotë këtu i kemi maskat, i kemi edhe në bazë të inhalimit e mban këtu një seancë, për shembull është e para pa me diku 30 minuta deri në 45 minuta seanca e para. Dhe me pa mandej se si po rrjedh, mos ka ndaj alergji, mos ka e përcjellim zakonisht në seancën e parë. Po, që një vetë, sa është rritë në shta interesi për marrë i njerëzve dhe më ushëru këtë? Interesi është shumë i madhë, suksesi është i pakrahasueshëm, bile njerëzit edhe gjatë dimrit kanë telefonu me ardhë, mirë po dhije që në dimër bletët nuk, se kretë të janë të mbarë nga natyra, në bletë bletët ka nevoj për qetësi, për pushim, ashtu që kur natyra gjallërohet, atëherë bletët fillojnë me prurje, me nektar, me polen, me propolis, edhe atëherë do të thotë në fund të muaj, këti muajit prill, dhe me thonë fillon sezona. Fillon sezona, sepse këto rritën diku edhe një kat tash mbushet me miza dhe bën diku rreth 60.000 blet që ne duhet mi shfrytëzojmë ande për të mirat që na ka dhënë kjo natyrë. Po, çysh ndihesh tash këto krejt 15 vite që merresh me bletaria dhe do të thonë e nis ditë normale me sfarë me familje dhe vjen këto te blet. Po është një ditë shumë e veçantë, sepse kam me pasion, me shpirt, bile shpesh edhe fëmijët më thojnë babi, a na këshyr ne sa i këshyr bletë. Se ndoshta kemi është bleta, mirë po ndoshta ne bletartë kemi edhe net pa gjumë ndëherë. Kur nuk e kemi të gjendjen si duhet apo si duhet me vepru, e kemi edhe gjumi nuk në zënë, sepse tash që këto i konsiderojmë si antarët familjes tonë dhe është një dashuri e veçantë. Është një dashuri e veçantë ata. Edhe të pas rasysh sa shumë është e shëndatshme dhe veçorit e bletës. Pra, sa është e shëndeshme, do të kemi parasysh sepse nëse zhduken bletët, pas 3 vite zhduket edhe njerëzimi. Prandaj duhet i kushtojmë rëndësi shumë të madhe. Sidomos çdo shtet duhet të ndihmoj bletart, duhet të ndihmoj bletart me mjete, me grande të ndryshme, që të përparojnë sa më shumë. Është një farë subvencioni, edhe një farë grandi kam pas edhe unë, dhe më ka dhënë një farë shtytje, por ka nevojë shumë bletar që edhe ato të përkrahen në përgjithësi. Majtin, e ke mendu çmimet janë të arsyeshme tash me standarde që janë rritë? Mjalti është çmimet janë të arsyeshme, sepse na mjaltin e kemi bio, e kemi original. Mirë po në qytet kemi raste që shitet mjalt i falsifikuar, që vjen nga Shqipëria, që vjen nga Maqedonia, dhe kur ai mjalt shitet sa mjalt hyn në menzi, sigurojmë, menzi kemi mjalt unë nuk muj me pas prodhime sa kam kërkesat mjaltit. Mirë po në treg janë mjalta të falsifikuar, s'ka blet hiq, dhe shteti nuk ban kontrola, nuk e ruan qytetarin. Kjo është fatkesisht shumë keq, sepse shumë lehtë është me zbulu edhe me pa, domethënë me rujt qytetarin ton. Po, është ndoshta edhe një dëshpërim për juve bletarëve ton që po ndodh ky importi, që po domethënë po funksionojmë me blet huaj, domethënë me mjaltin e huaj. Edhe është pak dëshpërim për juve se domethënë ka shumë bletarë këtu në Kosovë, vendin ton, që merren edhe që do me nështëta me konsumu të prodhime tona, vendore. Po, dash një dëshprim, thash, sepse unë e njëfë që nuk kanë bletë edhe shesin mjaltë. Shesin mjaltë sa qmimi imë. A po kupton? Edhe po shoh që ai mjaltë që është në treg, nuk është i kristalizuar. Shiqoni, ky mjaltë është i kristalizuar. Është i kristalizuar dhe ky është mjaltë original. Aty me shku në treg, s'mujsh me gjithë këtë mjaltë.
ja, ky mjaltë është original. Këtë veti e ka mjaltin. Do të thonë kristalizimin. E me shku tash në qytet, çdo kund që shitet mjalti nuk e ke askund. Ndërsa pas vitit 3 secili mjalt duhet të qenë i kristalizuar. Po, i kristalizuar më i shëndetshëm se ky tjetri. Jo, secili mjalt, do të thonë mjalti i livadave i bagremeve pas 6 muajve duhet patjetër më kristalizu. Atë veti e ka mjalt. Nëse nuk kristalizohet, ai mundet me qenë gjithçka tjetër, mjalt nuk mundet me qenë. Shiqoni, na po i shohim me incizimet, po qesin me kimikale, me glukozë, po bëjnë mjalti. Domethënë edhe nuk ka kontroll të mjaltit, çfarë mjalti është duke u shitur, që me mbrojt konsumatorin, me mbrojt qytetarin, sepse kur e konsumon ata, lindin pasoja shumë të rënda. Flasim edhe për qumshtin e bletë, se kam dëgju që është shumë i rëndësishëm. Po, pra qumshti i bletës është një ndër produktet më të rëndësishme që ekzistojnë në planet. Me qumsht blete ushqehet ama, mbretnesha ushqehet me qumsht blete, edhe ajo jeton deri në 5 vite. Në të ardhmen çka dëshiron, diçka me ndryshu, me rrit ende numrin, me zgjidhur diçka? Në të ardhmen shpresoj që të filloj edhe unë me qumsht blete, edhe pse e di natyrën, por nuk kam kohë, edhe besoj që do të startoj edhe në prodhimin e mbretëreshave vetë, sepse kanë filluar tregu me ardhën nga Serbia, e kështu me radhë, ato më në ardhë, edhe smundje të ndryshme, prandaj pse mos i prodhojmë këtu, edhe këtu kanë filluar njerëz, por besoj që do të startoj edhe unë me kam një dëshirë dhe besoj që do të startoj të filloj të punoj. Po, unë të falenderoj shumë që i ndave këtu me ne dhe tash na po vazhdojmë edhe po shkojmë te Bled. Faleminderit, atëherë do të vazhdojmë jashtë me Bled. Atëherë po fillojmë me hapjen e një koshere. Po, tash sezonën e pranverës fillon puna, tregom që po pra, në sezonën e pranverës kemi shumë punë në bletarët. Mm-hmm. Ky është pullazi, këtu janë bletët. Po. Ishë më së frikso qetë, për mi qetsu bletë që mësë në thumbojnë, ju bëjmë pak tyma. Po, atë vazhdojnë. E kam edhe ndimësën, po, bënë ju pak tymë. Shë? Po, po, bravo. Fillojmë tash. Qetë bënim pak tym, derisa të qetësojmë. Edhe... A do të me largu krejt? Kytë, jo, vetëm deri këtu. Okej. Okay. Tymi i qetëson bletë, tash nuk ka nevoj se më dhimsen, sepse tymi ju duket si në zjarë. Në pranverë kemi shumë punë. Duhet me rrit numrin sa më shumë. Ka teknikat e bletimit që duhet me rrit numrin sa më të madhë që me pas prurje këtu. Zakonisht fillohet korniza e skajit, mm-hmm. e skajit mohik, sepse këtu e kemi mbretneshen, duhet me pa kujdes që mos po e shtypi mbretneshen. Po. Zakonisht unë skaj, eventualisht e dyta këtu, e kanë dy los, tash kanë fillu prurje, ja ky është propolisi që bisedum, ky është propolisi, që e mbledhim na këtë propolisin, po. propolisin, e mbledhim edhe këta e shfryzojmë ande për nevojat tona që na nevojiten. Bletë janë qeta, janë sepse ka prurje, shiqo. Mm-hmm. Është një bletë e fuqishme. Tash zakonisht kornizën e parë e hekim. Zakonisht në këto kornizat e fundit, mashallah paq, korniza e fundit është me polen, shiqoni polenin ato të luleve, shiqo këtu polenin. Ja, ky është polen, ky është mjalti që kanë dy los, edhe këne kemi mjaltin, mjalt edhe polen. Këtë korniz do t'a lëmë këtu, do t'a vendosim. Sa do t'me qëndru që shto e hapën, kosherja?
Sa më shpejt është aq më mirë, sepse na këtu vetëm ju pengojmë tash bletës. Mirë, po për kemi nevojë me zgjerue, atëherë duhet ta hapim. Vesh pak ta qetësoj. Pas kornizës së parë që e hoqëm, tash kemi korniza tjera, shohim me çka po na vijnë, ja pjellje. Shiqoni pra pjellje. Kjo është këtë pjellje e bulosur, që për një 2-3 ditë këto hapën. Këtu kanë dalë bletë, këtu janë larvat. Shiqo larvat këtu, mbrenda, apo i shep? Okay, po. Këto larvat janë këtu mbrenda, edhe i kanë mbush mbretresha. Edhe këndej, dhe tëtë është krejt me pjellje. Faleminderit ndimse, shpresoj që do të ftoj të më ndihmon edhe herave të tjera. Ai po, nuk më thumboj asnjë, duket ishte pjesëmarrja jote këtu. Po, mirë. Faleminderit. Mendat çofshin.